6 të vdekur dhe 4 të plagosur është ky bilanci tragjik i aksidenteve rrugore të ndodhura në vend gjatë 24 orëve të fundit. Dy aksidente me vdekje ndodhen paraditën e kësaj të premteje në Durrës dhe Kavaj. Një qytetar që udhëtonte me biçikletë ka humbur jetën në Durrës teksa u përplas nga një betoniere. Ndërkohë vetëm pak më vonë, një 30 vjeçare humbi kontrollin e mjetit që drejtonte dhe doli nga rruga, duke përfunduar në një kanal dhe përpasoi duke humbur jetën. Ndërkohë që mbrëmja të premtes përgjaku sërish rrugët ku një këmbësor rreth 50 vjeç u përplas nga një makinë dhe përpasoi humbi jetën rrugës për në spital, ndërsa në fier makina përplasi një 60 vjeçar që lëvizte me biçikletë duke lënë të plagosur. Ndërkohë mbrëmjen e sentes, një aksident tragjik u mori jetën 3 të rinjve dhe la të plagosur 3 të tjerë, pasi makina tip Audi që lëvizte me një shpejtësi skëter, çau barierat e mbikalimit të Tegut, duke përfunduar në autostradën Tiranë-Elbasan, por pasoi humbi jetën në vendngjarje Eriselda Abedini 22 vjeçe, Vesikela Përroi 23 vjeçe e pak më vonë ndroi jetë në spital edhe drejtuesi i mjetit, 20 vjeçari Klevis Ruçaj. Nga ky aksident mbetën edhe 3 persona të plagosur, të cilët udhëtonin me mjetin tip Honda në autostradën Tiranë-Elbasan, kur Audi ra nga mbikalimi mbi kofanon e mjetit të tyre. 20 vjeçari që drejtonte Audin ishte i apasionuar pas shpejtësisë, pasi postonte në rrjete video teksa ishte me shpejtësi skëter deri në 270 km/h, ndërkohë që për këtë gjë ishte gjobitur disa herë nga policia.